Ndonë se reshjet e bores në qarkun e Dibrës si janë ndërprerë, vështirësi të shumë ta ka patur në qarkullimin e mjetëve. Shkak është bërë prania akullit dhe ngricave në rrugë. Sa i përket rrugëve nacionale, ajo Peshkopi Burrell Tiranë është lehtësisht e kalueshme, gjithashtu edhe Klos Tiranë nëpërmjet rrugës së Arbrit. Ndërsa problem mbeten rrugët rurale, për shkak të pranisë së madhe të dëborës e cila në zonat e thella shkon deri në 80 cm. Gjithashtu, në këto zona ka ndërhyrë pushteti vendor për hapjen e rrugëve rurale, megjithse situata për momentin mbetet e vështirë dhe shumë zona janë pa komunikim me qytetin. Ndërsa në ato zona ku rrugët janë të hapura, kalimi bëhet vetëm me zinxhir. Problemet më të mëdha janë në zonën e Ostrenit dhe Trebishtit. Për shkak të trashësisë, shumë mjete patën të pamundur kalimin e rrugës. Gjendja e rrugës është top, zotri. Nga vini jo? Nga Ostreni mall. Të gjithë makinat e vogla i ke për rrugë aty. Me shku i gjen aty. Shqiptir zoti na dha një fërishtrat shteti, ke erdhëm deri poshtë. Për ku jeni nisur? Për Shkopi, deri në spital. Se s'ka doktor, kene nuk ka. Unë nisa para Ostren, po rrugë e blokuar, nuk gjitë makinat e vogla, nuk gjitë, përveç to makinat fërishtrata. As me zinxhir, jo? Ka zinxhir, më ku zinxhir, ka zinxhir. Sa është trashësia e borës atje? Po shkon 30-40 cm. Po fatrove për hapjen e rrugës, nuk kishe? Jo. Ndërkohë në jug linjet e vendit të gjitha rrugët nacionale, përfshirë ato drejt fshatrave turistik janë të kalueshme. Është punuar për mirëmbajtje dimërore në aksit rrugore. Punime që kanë konsistuar në punimet e pasimit të borës dhe të kriposjes. Trashësia të borës ka variuar nga 30 cm deri në 70 cm në rrugën e Dardhës. Aktualisht dhe sot po punojmë për punime, pastrimi, zjerimi dhe kriposje. Ndërkohë autoritetet po vazhdojnë punën për normalizimin e lëvizjes së mjeteve edhe në zonat malore. Por duket se situata është më rëndë edhe për shkak të rrugëve të bllokuara të këtyre fshatrave, pasi debora shkon nga 30 deri në 70 cm.